Kryeministri Albin Kurti ka marrë mbrëmje një pjesë tubimin organizuar nga komunat e Tovës për nder të vizitës së tij shoqëruar nga kryetari i kësaj komune Bilal Kasami. Pamje nga ky tubim janë publikuar në faqen zyrtare televizijës vendosje, aty ku shihet Kurti duke ecur brenda turmës dhe që përshëndet qytetarët, momente që u ngjajnë aty të fushat zgjedhore. Ju dua fort me zemër, unë jam mirënjohës për diellin, ju faleminderit shumë për mikpritjen. Me kaq dashamirësi të ngrohtë të përzemër tot Kurti. Ndryshe gjatë vizitës tij në dy komunat shqiptare të Maqedonisë së Veriut te Tovë Çajër, Kurti ka folur kryesisht për projekte infrastrukturore që do të lidhen Tetovën me Prizrenin. Për këtë rrugë Kurti bëri thirrje që të intensifikohen punimet.